do të thonë kanë Dekanuçi kur te ka kriju lidhje të shkurta. Ka kriju lidhje të shkurta. Po, lidhje të shkurta nën kupton. Për të lidhje të shkurta po folë dhe Mimoza me zyrtar të cilët kanë medalje. Ja, për shembull ky ka krijuar një lidhje me kolegët vet të detyrave, si u ndan detyrat. Pa ky thirrë ja ndan detyrat. Komunikimi nuk është i Mimozës, si lutem. Mimoza është mjaft e vetëdijshme që s'ka guxuar me bë këtë komunikim e vetme. Po të më thonë, është i Albinit. Bekimin e është i Albinit, është i Albinit. Edhe unë se kam kritikuar Kurtin që ka pas minister Rakiçin. Kjo dini, Kurti është urë me Rakiçin të avolin. Se kam kritikuar është njerë. Po i këta ju kanë kritiku juve kur jeni u në zyrë me Radojqishin. Fytë një vishë një sekundë. Unë me nëjë që ne duhet... Ma dje thojnë, Akim Batiri, kryetari Mitrovicës, do të që nën përcjellit të skorpionve jeni shku e jeni taku në vilë të Radojqishit. Që Skot, unë i shpikoj une se aji Agimi ka erë i përzijet. Unë se kryetari qeveri i Kosovës kam shku në veri, po jo në vilë. E kanë ata në veri të Mitrovicës, jo në vilë, atje kështë e a vilë, s'ka egzistu, ata e kanë dërtu në kohë të Albinit, fatkesisht, që atë vilën e madhe, aty në qendër, nuk e di si thonë Mitrovica, po në qendër Mitrovicës, me një 100 metra për të ure, e kanë një rezidencë kur rinë ata, kom shku taj, e kom thirë edhe Agimin, Hera Poqi, kom që u shqiptojt, anë e në veri. Listë të sërbë apo të kujtë? E listë të sërbë. E listë të sërbë. Apo rezidencë private? Po, me siguri, ata i shfrizojnë, aje ka posë edhe një banese, ka një ashtu, po e objekti ka qenë qaja selia tyre. Listë të sërbë. Po, që ti kanë posë një restoran, zyre, banese, këtë me një vani kanë. Që aty pas një kohë, po jo me ndikimin tim, s'ka mas gjeshtë në ata, po vetë policia e Kosovës e ka vlesu edhe e ka bastis, gjatë mandatit tim, veqit ka ikë. Kynë atë kohë ka qenë si Rakiçi, ose si Rashiçi, që atëm i përfolun, po ndjekje ligjore s'ka pas Radojqish. Që nga dita që i ka hyrë policia jonë, po policia e Kosovës e kosa kam qenë në gjithë qeverie, i ka hyrë në qatë selinë e vetë, edhe në apartament, pra edhe në apartament, që nga jo ku, që nga jo ditë, kur Ramush Haradinaj s'ka komunikim mua me ta, qëfajt do natyre, pse, që e ka një policia jonë, normal që dhajt, shlet në mu, që e dhe në se i ka i policia në shpi. Po si e mi prish me këte Radojqishin, po fatkesisht me listën sërbe, që edhe na i sërbi sotëm, mu dhe më bua shumë i kesh nëherë, se dintis, ajo është sërbë, përfasu si sërbë, po mu dhe të kushet i qka del piti, pera kishit, pera shishit, vjadi. Na e mi prish për shka këtyre tri ligjev. Cileve ligje? Ligje të ushtëris. Ligje për Ministrinë e Mbrojtjes, ligje për Foqen, ligje për Shërbimin. Për shka këtyre tri ligjeve e kanë qu qeverin teme, më kanë përkra një pjesë atëre e vetëvendoshës, që janë qujtë për SD, mi kanë qitë votat, jem shku ju kom të regu, i kom anem ka qëj ligjet, ndër lista se am një moni, mos bje qeveria, po vëdu ligjet. Po, së ju ka një mumë. Edhe më ka një mumë, atër përse dhe ja pjesha. Mi po që është të vërtita, ligjet e ushtëris në atë komi ka vëtu edhe VV-ja dhe LDK, që kanë qenë opozit, edhe VV-ja dhe LDK. Po, ja kumë që për fara, ja kumë sërru. Që nga jo ko, s'kom komunike me ta. Shri qëni, Mimoza i ka vëtë dy gavime. A ke zoni Radojqishi që ajë, se mi më vëzë apo të mëntu me? Baba, nuk e... A më në sërësisht për tësë? Se në telefon tash, unë e ju të regoha që për 18-es nuk kom folë me ta. 2018 i lutëm. Edhe, ju e dini që unë e i fori gjanë, unë e kërë kom prit, na kem postu si për gjithë kënë tjetër. E prit a filonin, postim. Se se kom pas në i siklet, se unë e di kush jam. As kom dilem as e kush jam as njëherë, në raport më skend. E kuptohë e respektinë në gjithë edhe pakicave, edhe të sërve, gjithë. Po, nuk kom pas dilemë, unë se kush jam. Edhe këndo që e kom prit me kënarin t'ive, me qëllimin t'ive, me fund të mi, edhe postim kom bo, që i kom prit edhe. Qa ka bo ka bëjmë e moza? Së pari, dikon që i ka një këdrejtësia, për shama si ku dikush që të i këdrejtësis, e komunikur me të një deputet, është problem për liqë. Që ti supozohet dush me mbrojt liqin, kushtetutën, normat e tiken. Gavimi dyti Mimozës është që e ka bom sheft. Kjo ka mujt me thonë që komunikova me ta qështu qështu edhe ndryshe thonë sa do keqë kishë pas. E mirë po këtu ka një pasak që i tha Mimoza, lista serve s'ka asë një rol në parlament. Kjo kërren. Lista serve edhe posh një vend tha i marrin pagat lista serve para se ditë në guvend. Edhe ajo është rren, po lista serve ka arë veç një ditë në guvend.
Edhe vesh një herë ka marrë pjesë në votim, dhe ka votu mos më përfshin pagën minimale, u QK-ja. Pa, këtu më jetë hatri mu. Pa, në këtë pjesë, nuk më mja falë dikuj, me të këtë pjesë, nuk më mja falë dikuj që e kanë pru vetën aqullët. Vetë mos më përfshin veteran, dhe nuk o shkonë shumë a parë, kështë disa, se së vëjken a i në jargjim për shtetë. Vetë mos më përfshin veteran dhe kanë bo me... Këto që po të ashtë edhe kjo sile a mimozës në shansë, më gjutë ju mu po edhe ju keni vo. Jemi po të nga këshit moral, kërë në publikisht e tregoj që a foton. Për njën, e pa një kënë pëjtë e qishtë toni, pa im list, zezë Amerikane, në ashtë që moral, që i s'bo me folë me ta. Po ashtë në atë ku, kërë kemë folë na, kemë volë iqit e ushtërish, edhe letëm kundë ashtë të ndikush nëse së ashtë ashtë. Qyshme ti disa vjetë më vonë, ma që e një dhejqia jonë, ma që është një zezë të Amerikës e bone atë që kritikoj që tjetë më se bo. E tani, këtu shijet ajo dyftërshia Albinit, po jo vetëm ka që unë më enoj që Albini ato që përëhëm gjithë, Albini është i ty në odjem. I kuj? I Serbis, i Rosis. Njeriu që nuk kam ri me hi Bajderit, që jo konë prezidenti ma pro, Kosovë e Shqiptonë, është e pa besushme, me tarë prezidenti Amerikës, një revë që jo konë në Albanian Caucus, prej 20 e sa vjetë,